Kandidati I koalicionit Bashk Fitojmë Zef Hila është takuar me banorët të fshatit Shelqet në bashkinë Vaudejës. Gjatë këtij takimi, kandidati Zef Hila I garantoi banorët se ndërhyrja në tregun e Shelqetit do të jetë emergjente, sapo ai të marrë mandatin e kryebashkiakut, ndërkohë që u premtoi rikualifikimin e plotë të qendrës së fshatit Shelqet. Ai tregu aty meriton një vëmendje dhe do ketë një projekt që do jetë shumë bashkohor, që do jetë një nër problemet emergjente të bashkisë, por që fatmirësisht është në territorin e fshatit të Shelqet. Me një projekt që ne e kemi të gatshëm, që do jetë prezent tek banka botërore, që do jetë prezent tek fondi zhvillimit shqiptar, do jetë një treg bashkohor, jo për të mbushur fletët me program elektoral, por do jetë një realitet në fshatin e Shelqetit që do ishte bërë gjithë bashkisë, por edhe përtej fshatrave të tjerë, sepse është një treg që është thyer në një traditë për shumë vite. Sistemin asfaltim I rrugëve të lagjeve që kanë ngel pa u asfaltu, por që do jenë prioritet dhe do jetë një nër objektiva kryesore dhe do jetë një investim që ne bashkë gjithë do jemi pjesë e inaugurimit të këtij projekti. Kemi vendosur që në qendrën e fshatit të Shelqetit të ketë një projekt për rikualifikim të qendrës së këtij fshati, që shumë shpejt do jetë një realitet. Gjatë fjalës së tij, kandidati Hila vuri theksin tek rëndësia e votës me 14 maj për t'ia kthyer bashkinë Vaudejës qytetarëve.